Kohët e fundit për fat të keq fenomeni i grabitjeve është ndryshuar në një dukuri shumë të shpesht. Gjatë mbrëmjes së djeshme në Durrës, autor ende të pa identifikuar kanë vjedhur nëpërmjet thyerjes një dyqan të kompanisë së telefonisë së lëvizshme Vodafone. Dyshohet se numri i autorëve të cilët kanë kryer këtë vjedhje të ketë qenë më shumë se sa dy. Hetimet e kryera nga punonjësit e policisë së shtetit tregojnë se pasi kanë thyer derën kryesore të xhamit, autorët kanë arritur të grabisin shumën e parave të xhiros ditore dhe më pas janë larguar pa lënë asnjë gjurm. Në ambientet e dyqanit ndodheshin edhe celular të shumtë, por grabitësit as që kanë tentuar të vjedhin ndonjë prej tyre. Hetuesit bëjnë të ditur se ata telefon celular janë të pajisur me gjurmues nga vetë kompania dhe me sa duket autorët e dinin këtë gjë. Vetëm pak ditë më parë prej ajdutëve ka rënë edhe një argjendarin në qendër të qytetit nga ku autorët arritën të merrnin me vete sasi të konsiderueshme sendesh floriri dhe bijuteri të tjera. Ndërkohë që pak më herët u regjistrua edhe një tentativë për të grabitur një bank të nivelit të dytë tek stacioni i trenit në Durrës. Të dhënat paraprake bëjnë me dije se autorët e ngjarjeve të ndodhura gjatë ditëve të fundit janë profesionistë, pasi janë përpjekur të fshehin çdo detaj që mund të dërgojë këta të fundit në institucionet e drejtësisë. Mësohet se policia e shtetit në bashkëpunim edhe me prokurorinë janë duke punuar për zbardhjen e ngjarjes, duke përdorur edhe metoda speciale hetimi.